të Vision Plus, mirë mëma gjithve, mirë se vini në vizionin e pazites në këtë takim përmbyllës të javës, ku do të ndalemi tek një mrekulli e vërtet. Është historia e një 16 vjeçari i cili ka pësuar një arrest kardiak teksa ishte në palestër, por është rikthyer në jetë. Në fakt mjekët kishin njoftuar familjarët se ai kishte ndruar jetë prej 2 orësh, ata madje ishin përgatitur edhe për funeralin, kur ai është rikthyer në jetë dhe është ngritur edhe nga krevati. Ne ditën e sotme do të diskutojmë pak për histori të tilla me kardiokirurg Urgun Kristo Papa. Sa kaq në pjesën tjetër të emisionit do të jemi me një histori shumë frymëzuese, ajo e një djali i cili ka humbur shikimin në moshën 5 vjeçare, por kjo nuk e ka penguar as që të ndjek pasionet e tij si komentator futbolli, por edhe si DJ. Taulan Sadiraj ditën e sotme do të jetë në vizionin e pasdites për të na treguar edhe për familjen e tij të bukur, tashmë që ka 2 djem dhe një vajzë. Në pjesën e fundit do të jemi me një çift i cili e ka zhvilluar jetën dhe dashurinë në Alaska. Tonini është një djalë shqiptar, ndërsa vajza me të cilin ai është lidhur, Jennifer, është gjysmë shqiptare dhe gjysmë nga Alaska. Ka qenë një bisedë që kanë bërë me Kelly Dodon për të ndarë historinë e tyre të dashurisë. Në ndalimi më një herë tek ajo që sikurse e thash konsiderohet si një mrekulli, ajo një 16 vjeçari i cili është rikthyer në jetë, do ndjekim një herë dhe rikthehemi. A është e mundur që zemra jon të pushoj së ndaluari për disa orë dhe më pas të rifitoj punën e saj? Një ngjarje e pazakont ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e vërteton këtë, ku një 16 vjeçar është rikthyer nga vdekja. 16 vjeçari pësoj një arrest kardiak teksa ishte duke bërë ushtrimet e ti të përdiqme në një palestër. Stafi në palestër dhe mjekët në spital u përpoqën që ta ndihmonin, por pas 2 orësh familjes ju komunikua sa i ka ndurruar jetë. Në momentin kur prindërit e tij po bëheshin gati për të ndarë me të, adoleshenti filloi të lëviste. Pavarësisht se truri i 16 vjeçarit mbeti pa oksigjen për 5 minuta, ai përjetoi vetëm humbje afatshkurtër të kujtesës. Raste të tjera të shumta, ndonjëherë të pashpjegueshme, kanë ndodhur në të gjithë botën. Doktor të shumë t'janë munduar t'i japi një përgjigje këtyre rasteve, por duket se shkenca ende nuk ka arritur deri në ato kufin, duke bërë që këto rikthime në jetë të cilësohen si mrekulli. Duhet thënë se rikthimi në jetë patjetër është një temë mjaft delikate për shumë njerëz edhe pabesueshme, por do të kemi një bisedë me kardiokirurgun Kristo Papa nga Londra, të cilin e përshëndes, mirë se vini në vizionin e pasdites. Faleminderit për ftesën. Është një temë shumë e ndjeshme në fakt. Gjatë orëve të fundit është diskutuar shumë rikthimin në jetë i këtij 16 vjeçari nga Teksasi. Sa e mundur është që disa orë pasi zemra ka pushuar, një person të rikthehet në jetë dhe të fillojë sërish zemra të rrah? Kjo është një gjë shumë e rrallë. Pacienti ka qenë me fat. Është për të analizuar rastin, pse se kjo është një rast shumë të rrallë që ka ndodhur. Është duhet të analizuar si rast na unikale në botë, na që ka pasur shumë orë që pacienti ka, nuk ka pasur një aktivitet kardiake, do të thënë, dhe kjo ka qenë një vdekje klinike, do të thënë, e deklaruar dhe nga mjekët, po është për të përgëzuar dhe pjesën e mjekëve që kanë bërë masajin, pëse se kjo mund t'i ketë mundësi pacientit që në ato qastet e mos të ketë patë një aktivitet kardiak, por për një në ato rastet shumë unikale, se me shumë probabilitet kjo ka qenë një aritmi sopraventrikulare ose një fibrilacion ventrikulare që e në gjuhën mjekësore. Në me thanë, ventrikuli ma e të pacientit në aktivitet i fizik ka vajtur besoj në një koordinim kaotik, zëma nuk ka pasur ma atë kapacitetin që të qoj gjak, edhe pacienti ka mundinjat të karen në palestë me qapa që ka qenë një në aktivitetin fizik intensiv, dhe ka qenë në klajmë. Edhe kjo ka qenë një që ka qenë gati mund të në shumë rase është fatal. Një që tjetër që duhet analizuar, dhe kjo është dhe një që duhet për tani në këto momente, është që pacienti duhet të analizuar, duhet të bëjnë gjithë investigime dhe mundshme, si janë pikpamje genetike, si janë pikpamje që për të studuar muskulin, gjithë aktivitetin elektrik kardiake, po edhe pjesa e familjarëve të tjerë, po në këtë rast pacienti ka vlezër ose prindit e ti duhet bërë një investigim të mëtejshëm për të parë
po ka një komponent gjenetike. E kuptoj. Shpeshe kjo duhet par faktore si janë koronare, përse se një gjithë mund të këndodhë, në thëmë, ato që janë arteriet që vetë furnizojnë gjak zërën, pjesën e muskulit, duhet studuar, duhet për një angiografi, duhet për një studim elektrofiziologjik. E kuptoj. Për të studuar edhe si rast, për të kuptuar se çfarë ka ndodhur konkretisht, pra nuk mund të ketë patjetër një gjykim të sakt, duke e parë nga jashtë rastin, por duke qenë se po na shpjegoni nga ana mjekësore, është duhet të kuptoj është nëse ka patur një nxitim nga ana e mjekëve, pra duhet kishin pritur pak më shumë kohë, duke qenë se ndoshta kanë bërë atë që thoni dhe ju, masazhin, dhe nga ana tjetër duhet ketë një reagim sa kohë duhet pritur para se edhe familjarët të njoftohen që ka ndodhur vdekja. Tani, kjo duhet parë në detaj, sepse mjekësia dhe në përgjithësi, mjekësia ligjore, ne kemi, unë jam mjekë, të gjithë mjekët, ne kemi ato që janë protokollet që të gjitha shtetet janë, këto janë raste të rada, po janë parë, këtu ka dhe qikë spiritualitet, në thëmë ka dhe diçka një forcë Zoti, ose diçka superiore e shpëtojë. Po, shumë në fakt e thashë në nisje, e kanë konsideruar mrekulli, disa të tjerë të pabesueshme, ka teoritë shumë ta në fakt. Është mrekulli, po besoj, shpeshe një gjë që mund të ndodhi, dhe është parë është që pacienti mund të ketë raura shumë të ulta, do të thënë që mund të ketë pasur për atë që ju thashë, një aritmi majore, do të thënë një fibrilacion ventrikulare, por gjatë periudës që aritmia ka ndaluar zënën ose ka ndaluar komplet aktiviteti kardiak, gradualisht mund të ke pasur atë që është kthimi në normalitet të ritmit kardiak, dhe kjo është një gjë që është e parë, shpeshe mund të ndodhi, dhe prandaj ka një kohë observimi edhe të një pacienti që është për fatin e keq ka ndryshuar jetë, ka humbur jetën, ka një observim mjekësia ligjore, observuar 24 orë të pak, nëse 12 dhe 24 orë, është protokolli ndërkombëtar që mbahet pacienti në vëzhgim në një farë forme. Në mbi vëzhgim dhe mbahet në temperatura shpeshe dhe temperaturat e ulta ku mund të mbahet pacienti, shpeshe kanë ndihmuar konservimin të organit, si është pjesa e trurit, pse se një hipotermin në kardiokirurgji dhe kardiologi, të operacionet që neve kryem që janë të vështira, edhe që për momenti që duhet operojmë për orë të caktuara, zëmbra dhe mushkret ndale, edhe ne përdorim një pajisi që quhet heart and lung machine, do të thënë zëmbra edhe mushkret artificiale, edhe në këtë rast, pacienti varet në vështirësia dhe në sa orë dozia se operacionit, vemi në një hipotermi. Kjo mund të keqe dhe një avantaj që nuk ka pasur pacienti dëmtime cerebrale, përse se një problemi madhe është rekuperimi. Po, e kuptoj. Me gjitha të ajo që ishte e çuditshme, ishte dhe fakti që ishte ngritur me njerë në këmbë dhe kishte thonë, o Zot, jam gjallë. Pra ka patur një aktivitet më i hershëm pra të rikëthimit të ti, kështu që duket që të pakten edhe nga ana jo vetëm fizike, por edhe mendore duke se ka i shënë në formë, të pak të nga shfarë po publikojnë media, zepse pa tjetër është një rast që duhet marrë në konsiderate dhe duke analizuar gjithë faktorët e tjerë, si që thatë ju. Duhe që të ndalemi në fakte e tek një pikë, që ju e përmendët pak më parë, që flisni pa tjetër për protokollin mjekësor, por edhe gojëdhënat që ka jo vetëm në Shqipëri, ndoshta edhe në vendet tjera të botës, flasin se duhet 24 orë të pak sa ko duhet konkretisht, si pasjur, që duhet pritur edhe për dënë lajme të tila që një person ka humbur jetën, apo nëse mund të ketë qoftë edhe fatë, se ju e nisët kështu bisedën, ka qënë me fatë kjo djalë që është rikëthyër në jetë. Si e shihni, sa ko duhet konkretisht? Në përgjithësi, observimi e para, pjesa e ekipit mjekësor dhe pjesa e ndimës të parë, besoj që ka qënë një ndim e kualitet shumë të lartë. Besoj që fakti që ka qenë dhe një pacient i ri në mosh, ka krijuar një avantaj për mbijetesën të pacientit, po dhe ekspertiza e ekipit që është paraqitur të emergjenca e pacientit, në më thënë që ka dhe në vimën e parë, atë që si PR, në më thënë masajimi, ka dënë një dimes besoj gati të 80%, një dimes mund të edhe 90%. 10% normalisht është dhe pjesa
që ka qenë një pacient i ri, një pacient atlet, shpesh e ku kemi të bëjmë me një pacient që bën sporte të vështira, si ka qenë climbing ose ka qenë një atlet i vërtet, pa. Kemi të bëjmë me pacient kur vinte në spital ose ku bëjmë një konsultim, që kanë aktivitetin kardiak shumë të ullët, në të në quhet heart of athlete, në të në zëmra e atletëve, edhe konsiderat normale se njëri që paraqitet kam shumë kampion boksi ose futbolist që janë këtu në Londër, që kanë aktivitet, në të në të rarë në zëmës në tyre janë të 24 deri 55, mm-hmm. dhe normalisht i kemi në mbikyre mbaje në kontrol, po konsideruar normale, pëse se në momenti që bën një aktivitet intensiv, si janë sportet dhe tila, nuk përbën një rrezikshmëri. Normalisht i kemi në kontrol, bëjnë ato që janë ekzaminimet e dura. Kemi pasur një rast, për fat të keq, në këtë rast që ka qenë njëra futbolistët në futbolin italian që humbi jetën, që kishte të rarët të ulta, edhe dodi gjatë natës që pacienti i vajti në gjumë, do të thënë futbolistin e të rast, pa. Edhe kishte të rarët 20, prandaj bën testet edhe quhet holter test, do të thënë bën një monitorim të sidomos të atletëve, po dhe të pacientit në përgjithësi, njëri që paraqitet me një bradikardi, do të thënë që është në një fjalë greke, do të thënë një zëmër engadalt, normalisht do një përkujdesje shumë më të lartë, ose njëri që paraqitet në spital me një metrar shumë të ulta për bënë një emergjensë, do të thënë aktivizohen protokollet të emergjensëve të spitalit dhe të kardiologëve për të kuptuar kush është motivacioni. Në këtë rast besoj që vetë pacienti mund të ketë pasur një aktivitet kardiak shumë të reduktuar, duke qenë atlet, dhe ka qenë e konsideruar. Një gjë që duhet të vijë në evidencë është që në këtë rast dhe kjo do shërbete për shembull për gjithë njerëzit që janë në Shqipëri, po dhe në gjithë botën. Do me thënë, njerëzit që bën sport, ose që veten në palestër, ose që bën futboll, ose që çon fëmijët e tij që janë të vegjël, ose janë deri te njerëzit që janë duan të bëjnë aktivitetin fizik, neve në Itali, po dhe në Angli, kemi një obligim, do të thënë mjekët duhet të marrin na duhet të bëjnë ekokardiografin dhe elektrokardiografin të dozë, për të dhënë atë që është idonitet, do të thënë të jepet autorizimi na mjekëve që për të shkuar në palestër. Bra. Pse se është një obligim, mjeku ka një obligim ndaj pacientit, po është në gjendje që të bëj aktivitetin fizik dhe kjo është mjekësia e sportit, që edhe kardiologjia e sportit, mm-hmm. o është një domosdoshmëri, është një prevencion, pse se besoj ky rast mund të ishte shumë mirë evituar në këtë rast, po pacienti të ishte nështruar ato që janë investigimet e duan, po, dhe një asnjë. Dhe do të dinte limitet e veta në momentin që do të stërvitej, pra duke ditur se ku duhet të ndalë. Ka një postë shumë të ulët, një ekografi dhe një EKG që themi në gjuhën angleze. E kuptoj. Është ka një postë shumë minimale, po është një diagnostikim shumë i domosdoshëm, edhe për njëri që do të bëjë aktivitet një atlet, që do të bëjë thjesht një fitness. Tani, disa vende besoj se e kanë edhe të detyrueshme dhe flas palestrat, e kanë të detyrueshme apo e kërkojnë diçka të tillë? Neve në të vendet që unë punoj aktualisht, që është Italia, Amerika dhe Britania, është me detyrim, ka një farë detyrimi, shteti ka në legislacion e tyre që duhet mbrojtë, dhe kjo është një mesaj sensibilizushe, në të thënë që edhe neve si vënd duhet të ketë një konform përsa e përket tutelës të atletit, po dhe të pacientit në këtë rast, përse se të gjithë masët vanë që të bëjnë aktivitet fizik, por ekziston faktoret e riskut si mund jetë kolesteroli ose familiariteti për atë që quhet sudden death, ose për patologji për aritmi. Duhet të jetë një balans përsa e përket benefitit që njëri mund të ketë në aktivitet fizik dhe jam mëse. Diçka e tillë, doktor, në Shqipëri nuk konceptohet, paktën në diënin time nuk ka palestra të cilat jo vetëm nuk e kërkojnë të detyruar, po as nuk e kanë kriter as pak për të shkuar në palestër. Sa rrezik ka për të rinë shqiptar, apo edhe për mosha pak më të mëdha, akoma më shumë ndoshta, të cilat nuk bëjnë kontrole të tilla, nuk e kanë për detyrim që ta kenë një kontroll të tillë për të shkuar dhe për të ndjekur stërvitje, jo vetëm palestër, por stërvitje të çfarëdo lloji, të cilat kanë pikërisht fitnessin në fokusin e tyre.
Besoj që është një gjë shumë e domosdoshme për të gjithë neve. Dhe me thënë, nuk është për mua që unë bëj kardiolog ose bëj kirurg, është për të gjithë neve aktiviteti, sidomos në jetojmë në një botë frenetike. Në Londër unë zëjmë që në 5 mjezit, vetë në punë duhet të dokumentacionit të gjithë kemi angazhimet dhe stresi është një nga faktoret që kohët e fundit po na penalizon të gjithë. Besoj aktiviteti fizik është një detyrim për neve, për shëndetin tonë, po dhe ushqimi dhe kontroli, një check-up shumë i thjeshtë, analizave të gjakut, të kolesterolit, po njëri ka diabet ose ka një familiaritet për patologji kardiovaskulare ose cerebrovaskulare, mund të shpëtoj një pacient jetën për sa i përket prevencionit. Dogma aktualisht në 2023 edhe në gjithë literaturën e mjekësisë është safe of our patient, do të thonë është siguria e pacientëve tonë. Gjithë spitalet që unë punoj, gjithë protokollet janë ndërtuar në mënyrë të tillë që të jenë për tutelën e pacientëve. Tani, ne po flasim në fakt për fatalitetin, po flasim për rastin ekstrem, por ka dhe pasoja të tjera, cilat janë ato pasoja për cilat duhet ketë një ndërgjegjësim të gjithë atyre të cilët vendosin të ndjekin palestrën dhe nuk bëjnë kontrole të tilla? Mund të ketë një që për palestrën, duhet këtu ynë në bahal, ose themi ne, ekspertiza e mjeku që do këshilloj pacientin dhe në bazë të një vizite dhe klinike, fizike, dhe në bazë të diagnostikës, që të japi atë që janë këshillat e dhura për tutelën e pacientit të ti. Do bëhet një shembull shumë të thjeshtë, po për fat të keq që ka ndodhur realisht kur kam qenë në Greqi, kam qenë vetë futbollist në vitet 2000, kam jetuar dhe punoja dhe loze futboll në Greqi, edhe njëna kolegët e mi, një djalë që ishte njëna talentet më të mëdhenj që konsiderohesh për ekipin e Atenës, AEK Atenës, për fat të keq në fush ka humbur jetën. Për shpeshherë ne kërkojmë suksesin, kërkojmë që dhe babaja të fat keq kërkonte që djali të vente e pjesa finale, domethënë, por nuk mori në konsiderat që ishte diagnostikuar dhe ne nuk ishim në dieni. Domethënë, ne ishim gjithë atlet, por babaja ishte në dieni të një patologjie kongenitale të birit të tij, por nuk e ndaloi djalin e tij dhe ajo ëndra u fik me vdekjen në fushë të unë isha prezent ku ndodhe kjo, dhe kjo ishte një gabim. Neve duhet të parandalojmë gabimet, se kjo është një fitore për neve si mjek, të shpëtojmë jetën e pacientëve tonë ose të japim këshillat e dhura. Besoj një kampanje sensibilizuese për sa i përket patologjisë kardiovaskulare në Shqipëri është do gjaj një. Besoj këto mund jenë mesazhe që të shërbejnë për të gjithë, dhe për njëri që është dhe pronari në palestre, e kuptoj po dhe në këta tjetër, mos të përsëriten këto raste e shumë rëndësishme, përse se do kishtë ndodhur, si mu të kishtë ndodhur një tragedi, se në këtë rast është një tragedi që pacienti u rikthye në jetë për faktore dhe për arsye që ne duhet ta studiojmë. Problemi është që kur i shohim kaq larg rastet, nuk na sensibilizojmë mjaftueshëm, kështu që unë shpresoj mos të ndodhi në Shqipëri dhe shpresoj që ky mesazh të jetë një formë për të ndërgjegjësuar të gjithë. Doktor, në mënyrë që edhe të bëhet një kontroll rutinë, pse jo, para se të shkohet në palestër. Kam një pyetje të fundit. Duke qenë se jemi pikërisht tek një rast mjaft i veçantë, nëse gjatë kësaj periudhe, gjatë gjithë këtyre viteve karrierë, a keni patur dhe ju në një rast të ngjashëm kur zemra ka pushuar dhe një i ri apo edhe mosh pak më e madhe ka patur fatin që të filloj të rra sëri zemra? Ka ndodhur një, mua personalisht më ka ndodhur një rast i tillë, në fakt se ka shumë pacientë që se duhet të filloj operacionin. Kam një rast që ka qenë një operacion shumë i vështirë, për fat keq kemi qenë me orë të tëra në operacion. Kam vizituar me familjarët e pacientit që është shumë e vështirë, por çfarë mua më bën kirurg është që kam guxim. Dhe i thash që aktualisht pacienti është, do të thënë, aktiviteti mbas shumë orë operacione kemi vështirësi që dalim nga pompa dhe zemra po ndalet. Edhe të gjithë ekipi, kam një ekip rreth 12 veta, u dorëzuan. Por personalisht i thash, na qam luftarak si karakter, i thash,
nuk do dalë në pasenje. Fola dola jashtë në sala, fola me familjarit, tha që situata është shumë e vështirë, kemi probleme, nuk dalë do në pompa, është akimoshuar, po nuk do dalë. Ishte vetëm 1% për të mbijetuar, me një problem goxhat madhe, edhe ja dolë. Do më thënë, edhe kirurgu, po dhe zoti, edhe insistenca e një motivatori në salë, mund të shpëtoj jetën e pacientëve. Edhe unë e bëra misionin tim dhe nuk e lash pacientin tim. Pse, e di pse? Pse se gjithmonë i thash lafin që dua që ti të kthesh te familja jote. Dhe kjo është ëndra e çdo kirurgu që të bëj operacionin, të bëjë sukses dhe ta kthej në familje. Kjo është ëndra dhe kjo është vizioni im gjithmonë. Futemi si një në betejë me luanët, po duhet që ta nxjerrim në arenë pacientin gjatë. Edhe kjo ka qenë insistimi im të gjithë ekipit. Është e vështirë që të motivosh dhe të kesh leadership, po një lider i saktë dhe korrekt duhet ta bëj këtë gjë. Edhe unë zemra ishte komplet e ngadalë. Përderisa thoni 1%, thuaj se kishte ndalur së rauri. Ky është realisht rast nga ato kur jeta e dikujt është në duart e doktorëve. Unë ju përgëzoj shumë për një rast të tillë. Besoj që edhe ju e keni kënaqësinë shumë të madhe duke ditur që tashmë ky person është në jetë dhe është mirë apo jo. Misioni mjekut është mision human. Madje unë për nuk kam jetuar, kam shumë vite që nuk jetoj në Shqipëri, kam jetuar që në vitet 90. Po dashurinë që kam për Shqipërinë dhe për Adeon dhe për njerëzit e mi, ai sa kam pas mundësi, i kam ndihmuar që të gjithë. Që jam në diaspor, dihet jam 32 vjet. Madje po bëj diçka që dua të sjell modelin britanik dhe amerikan që të Harvard, po dhe të Oxford, dhe të Londres, që unë jam pjesë, dua të sjell dhe të krijoj në për Shqipërinë dhe për shqiptarët një mundësi edhe për studentët, po dhe modeli i Shqipërisë të vënë në kontakt dhe po përpiqen që të vë spitalit që unë punoj dhe ekspertët e përvojën që ne kemi të sillet si eksperiencë dhe si ekspertizë që kombi shqiptar të jetë në atë që është standardet e literaturës të 2023-shit. Edhe mjekësia aktualisht nuk studiohet më në libra, ka bazat të studiuar, por aktualisht gjëja më kryesore është që literatura, çfarë është fjalë e fundit e teknologjisë, duhet të vijë në shqiptar. Të vendoset edhe në praktikë dhe unë shpresoj realisht që kjo gjë të ndodhë sa më shpejt. Doktor, ju kemi patjetër me një eksperiencë të tillë që Shqipëri sigurisht do t'i duaj nga ana mjekësore. Për mua ishte shumë kënaqësi t'ju kisha në vizionin e pasdites për ndar këtë bisedë që patjetër shpeshherë konsiderohet mrekulli, por ka dorë shumë të fortë edhe të mjekëve, të cilët janë profesionistë duke rikthyer në jetë persona të cilët ndoshta kanë këto problematika siç edhe folum. Ju falenderoj shumë që ju kisha në vizionin e pasdites. Nuk duhet ju marr më shumë kohë sepse e di që dita sot është impenjative dhe keni operacione të shumta. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ju falenderoj. Mirë, ne do të shkojmë këto momente në një hapësirë publicitare, vetëm pas pak kemi një histori shumë frymëzuese. Qëndroni me ne.